Instituti i Sigurimeve dhe Shoqërore bërit e ditur se vendimi i qeverisë për të rritur pensionet me 2.8% ka hyrë në fuqi që sot. Kreu i Institutit të Sigurimeve Shoqërore sqaroi kategoritë pensioneve që do të përfitojnë shtesën. Dhe të gjithë pensionet që ofrohen nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore indeksohen në masën 2.8% të masës së tyre. Me këtë indeksim do të indeksohen të gjithë llojet e përfitimeve që Instituti i Sigurimeve Shoqërore ofron, siç janë pensionet e pleqërisë, pensionet e invaliditetit, pensionet familjare, pensionet për vjetësi shërbimi, pensionet e parakoshme, pensionet speciale, pensionet sociale, trajtimet e veçanta të ndryshme që Instituti i Sigurimeve Shoqërore ofron. Pra të gjithë përfitimet që Instituti i Sigurimeve Shoqërore llogarit dhe paguan do të indeksohen me 2.8%. 665.000 të moshuar do të marrin rritje sipas datës së caktuar të pensionit. Vetëm sot janë paguar, sot në datën 1 prill, janë paguar 38.148 pensione, të cilët të gjithë këta persona që kanë tërhequr pensionin sot, e kanë marrë pensionin të indeksuar, pra e kanë marrë me gjithë shtesën të 2.8%. Ndarja e legve do të bëhet si zakonisht përmes zyrave postare.